sunt casate, am 12, eu tot mă mame, mă motru, mă vlasne, mame, cam negru. Ka kon mal me bodru dhe kan realisat edhe kan shtyp. A kon djali ku natit me ta dhe djali jem. Unë i sa rrugës me shku i shumë lag. Ta kësim në rrugë erdhën të shpijata ku natit shko të shpijata se i në ta arë që tash ku erdhë. As një që hosmoj me në hotu këtë. Nësë pa të më shkëpi bëjt, kishë pas maju gjithë të gjithë malë. Kartë të shpje, kartë i ngrinë. Bezër në bëjshë njerëzit për kramë, se dinë që me të krejtë. Shumë në mungën, shumë shumë. Gjithë shka ishë, shka për ata ku të lishë familjen, për ata gjithë shka për ti. Isi përri. Dhe do t'ke shumë. A kam papi maj mirë. Zdo ditë më thënë ku a babi, ku të shkojnë për shkollë në alën të vorë atë këqyën dhe këj mosë dhe mos nuk folë asë një fjallë, që sa ta përmenim, thot i ma mos folë, bëz e dion që shka dhejkë, thot mos folë, thot ti për babë. Gjithë shka ishaj për ne, gjithë shka ishaj për ne, në ka shkatru shumë, në ka shkatru. Dhe katër fëmijë nuk dilet në rrugë të madhe. Jetoj në postat, në fshat shumë të keq, pa ujë, pa drita, pa asnjë kushte. Ka në dëmë dhëtë banor, s'ka asnjë gjatë tjetër, s'ka një kretë më shpije. Këtë e ziluar jene për çdo gjë. Të nuk jetohet, këtë avi një ketë shumë. Nuk kena azuj. Jemi të vejgjë shumë, a shumë keq këto dhe... Tute me dhe natë. Natë, këto shumë frekë edhe afto shumë. I dhe shumë keq. Bëzë shkëm shkollë, ka një ditë pa, ka një ditë ja. A lërgë. Një orë a dy, i bje me shku në kamë. Tute e dite me shku në shkollë, tute pëse me në dhe në senë. Shumë këtë. Shka mi u bëne. Së muna me basë një gjamë ta, s'ka mundësim. Njëm një gru se kam jetë mi disë rrugës, shumë keqa puna. Shka me bëne, në qume, as ki ujë. As ki drumi fut shprajtet ma kal, as kur gja, vish qona, silna, vish njëher njafti u laj kryet fmive, se kajt s'ka mundësi me i laje, se s'ka uj. Një minunem të se t'bin një pikë shi, o në lutin, thamë zotit e shala bjen shi me mush një kofuj, me futbukta, me lajinta, me pija. Vënat janë shumë largë, s'ki ku me a pikë në ujtët. I bojmë katër bidona, i darkëm kalim, marim me kalim, i kim, i mushim. Edhe i bimë. I bimë rra për të shpija. Në aftovë këto, bjenë një meter borë, dhe në patë banushëm dhoma. Shka kina me bëmë, shka ma kalë zjarëmin. Ka një ditë i qesajt me marë në i drunë. Tham, dilni më mamë në përmalë më ledhë në në drusë, ata kallim zjami nesër. ₺70.000 kena për kraje, se të thush, asë një gjatë tjetër s'kena. Punë e gjatë s'ki me dalë, asë kur gjatë, se me patë punë pak të ndelë në punë, punon pak merë një rokë sa me mbajtë thmitë. Për ₺70.000 shka? Shumë e vështirë.
Nuk dilit gruja 30 vjeqe në rukë madhe, s'ki kur mi lyp, kërkosh s'ka asë për veti, se të thush. Deke burë, unë s'kisha më shka mi obli ushqimin, ishi i talop, drejtova pak qitë guzhrinë, sa për më najtë me thmit. Dhe ditë ju mungojnë gjanat, lipin atlete, lipin gjana me vesh, me madhë. Ma më thëpë se s'na këti ble neve, unë mërzitna. Ta ma që u bi nesë, a që u bi mas nesë. I të lëmë që mami bukë, mami dhe ka rinje dhe sotë, që ju bli mami nesër bukë, dhe thërë i mani. Bolë më dhemë shpirti, që dhe natë se binë gjëmë, thamë zëtë më rritmi, a zëtë rritmi, ku të ishën gjëmë, thamë zëtë rumë i rritmi. Që lutë na gjithkuj për me më dimuj, ti qërmi një vend tjetër, mos ti maj që shtë përgjëna. Me jetu si babi vetë se vujtë jashtë ma shumë të zhe mujë shpirtin e dhe. Ju lutë me lëbish na që të gjithë shqiptave të nëndimojtë në ndërtoj një shpi për këto katër jetime se kanë mjetë një disë rrugës, pa shkollë, pa asë një gjama shpirtin. Ju lutë me gjithë lëbish na që të nëndimojtë, se ne nuk kemi shpesa asë kënë tjetër. Përfetërë që këtë rrugë, ato fëmijë bajnë kamë. Qërë fatit? Gjdo ditë, përveç se jetim, bajnë edhe një rrugë tilë, që me makina dhe zjatë, ato gjdo ditë zbëresin për në shkollë. Duket kesh dojë mërësit, shive? Të kefi pësu më mërë. Prit i herë, prit të apysi. Si kalove? Mija. Si? Mija, më nefti. Mija, mirë. Zoja është. Hamidea? Po. Ma në fungë e zjetër. Mirë sërë. Shumë kesh a punë, shka me bautë, në qume, as ki uj, as ki drumë i fut shprajtit ma kalë, as kur gja, vish qona, silna. Vesh njëherë njaftë jo lajtë kryetë fëmive, se kretë s'ka mundësi me i lajë, se s'ka unë. Një minimënëm të se të binë një pikë shio në lutë, thamë zotit e shala bjenë shi me mush një kofuj, me futbukta, me lajinta, me pija. Vënartë janë shumë largë, s'ki ku me a pikë në ujtët. Nuk dilit gruja 30 vjeqë në rukë madhe, s'ki ku me lypë. Kërkosh s'ka asë për veti, se të thush. I të lëmë që mami bukë, mami dhe ka rinje dhe sotë, se ju bli mami nesër bukë, dhe thërë i mani. Bolë më dhemë shpirti, që dhe natë se binë gjëmë, thamë zëtë më rritmi, zëtë rritmi. Hamide, si je? A i mirë, si je? Mirë. A na njef ne aja? Kukla. Si je? Mirë. Më njef. Që këtë rëma ti? Mojnë, po që unë i lëkom. Si e me zemë ti? A je mirë? Si i kënë? Mirë? Po kë? Ti e kë? Ha? Haliti kë? Haliti. Renisa. Renisa. I gëzoshin, i moshin me shnet e me njërë emrat. Që ja keni vunë. Ti e me biduna ujtë, e? Po. Si gjithmonë? Po shka në mushru, e? Po. E ku shkon brojt është i një atjetë? Gjdo ditë, po, të ato bunartat. Të rëbunartë që ishin atjetë? Po, nuk e gjitha kalin. Se dhe kalin e kini me ditë, e është... Po, artikulatit. Artikulatit kalin, po vise jamarënë. Që me mund në majtë bidonë? Po, kjo është bidonë 10 kg zhvetje? Nuk i mush i plotë. Si mush plotë? Ato të vëllin nuk dalin. Jena 5 copë mu la mushkële. Si i mandi këto? Ndorë. Ndurë, marrëvesh për si i mandë. Po, për ditë. E sa i bjen, dhe me thonë, prej aty për mullë, dherë dhe bunartë, sa i bjen? Një gjysore, ba me shku, marrë. Hajtë dhe hypim makinë. Ne po ju marrim sat me vidi i herë. Lene uin sat. Falim. Një nga dyrë të shpia. Një nga dyrë të shpia i herë, dhe...
problemin e shumë. Po flasim atje. Hajdini. Hajde, hyp një mrapa, zemër. Lirë ti marrën bilionet, të fustu mrapa. Abbas, të kërë e mamë dhëtë, e të atërë. Po tjetëra. Amon, amon. Unë dhe të puthi faqe. Se ti e ke shumë të mirë faqe. E kërë dhe gjatë. Unë përtuva se shali, ti më i vogli, më për të cekit, ti më i vogli. Jo, kjo Abazi e më i vogli. Abazi më i vogli, më i mirë i kështë i bërë, ne? Këtu zhvillohet dita juj, e? Po, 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 këto. E tesa juj. E to mësojnë edhe fëmita? Po. Kur jo me të ko? Po, ku. Në mësu. Ka një herë rallë së të thush, se unë i marë gjithë ka i marë mas veti. Iq. Me të nemo për ujë, po, për dru. Po, për ujë, për dru. Ta në vejgjil, ta në moshen matë mirë për me mësu. Që që duhet mi thamë soni, s'munë është mi thamë soni. S'munë mi thamë soni, hishë se duhet mi marë mas veti. Unë e vetën s'kam ku më shkue. Me atë, që të saktën zoti, s'merë me dhëtë. Ja, vdekje shumë keqë. Si në ka... Në ka trishtu. Unë gjithë ditën punova me ta, si ishim të bëjdo dhe nga bari dhe atëherë... Më tha, du më shku në malë. Thash, më shku në malë, si e lo sot bolë. Thash, të vazhdojmë që të punë se patëm. Jo, du më shku, du më shku. Ike në malë, edhe unë të palu dhe nga të kishtë të shpia dhe ku po me kjo idealin telefon. Tha, mam, tha, ka zonë të Alisi, babin, tha, marë në malë. Thash, po hekja mo, mam, thash, hekja Alisi. Jo, tha, veq i kara, tha, dhe alargu Alisi, tha, po babi, tha, të që gjak për gojë, tha, nuk foli. Thash, thiri për mam, dhe sa të vim ne bashkim një orë gjysë më shku, si ish malë ish largë shumë. Atëherë, ku shku më ne, kështë pas me u gjithë dhe gjallë, nuk gjithëm gjallë asni. Karabara, e karabara rapatushit me pa babën, thëmë. Po. Ti kenë shoku i babi, për të shi i bërë shoku i mamit, besoj. A i krahu i tjathë një mamit, a ja? Më pak rëndësi i ka kur më rritë me ne, nga Tirana në Kuks. Por nga Kuks i dirë këtu, kena gati 2 ore sa të ardhë. Shumë larga, për shumë zërë. A konë së mundë kjo, se kjo ka një veshë këmë atë modë një matë voglë, se më tha doktorit tash, dhe një avë ditë e ka mojtë, se s'kisho ku Milan. Këto e ka mojtë në shpi, e ta ku qova, ka mëjtë një avdi në spital. Bëjshë asurum, me shakunatin telefon, hadë me më vishë prap në darkë të këto, se këmë të ka musnale vetë në imam. Pa. Sa vjeq është e bazi? 6 vjeq, janë klasë parë të është ka hinë. Po dirë të shkolla, sa banë me shkollë? Pa i bëjë gjithë sërë e banë shumë, se shkojmë kam ka një erë vlallë shkojmë, se shkojmë shpeshë, se së... E kur bjenë borë, rrinë i mërënë, në si borë? Shpi rrinë, asë një ditë nuk shkojnë. Gati 3 mujë, së shkojnë hiqë. Shumë e vështirë, së nuk ki asë një gjanë, së sa do levriti, shumë më nona, apo nuk mund një kapë, se janë gjithë shka shumë largë, gjithë shka së mund në banë vetën, absolutishtë. Po jo, po ti temperaturë fëmish me posë, po mos me posë, së mundësi me zbritë poshtë, me blej i leqë. Ski mundësi, mëse kam lanë ka një javë, ratë dhe hajtë t'ju dhanë. Në herë ka një përstamolle, jo pak qaj, jo anëjna, jo kënëjna, dhe sa hu hu qëshin. Pa pa ka një bukuria që i vretë. Vallah, bukuria është shumë e mirë se të thush, për nuk do të gjahë. E marrështë, e fëti të shkallat. Nuk javlen, absolutisht.
Një natë me nejtë do të mërzitesh për këtë fëmijëve, se nuk përbalot asnjë. Qosh në sabas kimë shka me la sy të tu. Qa jetë e lypë tash? Do të fëmija më shku në shkollë, nuk ka një pikuj me la sy të, e mam kuk i lanë. Kuk isha lanë, mami? Ska, jo se më shethi, mami. Dojnë mi la, dojnë mi... Të na. Nuk di që më fanë, 2023-in, në atje, në midis Tiranës, duhen 10 minuta me na ik uji, bajna keq. Dritat e tjere, tjere, duhen, ne nuk e konceptojnë ma. Më dritat së rrinë heq, një shi se të bi në dyre këput, në janë këtë telet për toke, e janë asë një gjonë së punën, se të thush, asë nuk i zoja ma fut një shpëret më korent, a një rezistencë, më vokë dishka, që tërë gjamija në kanë pru që të shpëret. Po s'ke mundësi me vu, se t'i bjen korrenti, s'amon. Bjen se kallë gjithë lagjen, me ato se janë kallë këtë venin, se binë fazë, nuk përbalën asë një sen. Kështu që edhe me dashtë, me t'nimu, kush s'ka që atë banë këtë vend? Nuk ka që atë banë, s'ka shka me t'pru, se mu ma kishim pas shkryt ato të gjamija për me marrë shpret me korrent. I thashu në nuk mus ma bini, se nuk më banë, thash, nuk mund, thash, veç bima drush, thash, po, thash, se nuk banë në korrenti absolutisht. Që kjo është i nushëm që një mujë ditë se ka bërë. Do t'i ta pranop shpirt. Të nditit ban ndru valahin. Që gjëto se kënë të vata që aty ku hasëm ndru kuj ban i bjen, me këmis shkon i ban i bjen. Unë bëllë i thamë, mos shkon mal, i thamë bërse po të gjonë gjopa, mu mos e më shkon mal, se bëllë e shtuat mal. Ke me rak, kur t'ik vete. Kërë të ishtona ku ta di se ka ik mali, i thëmë vrap, po halit hadet të mami, i thët jam të shku se t'mi marrë dë drupë. Hada ma se shkoj më barë, thët vish një amarë, thët ve fil. E si jepë edhe sa kicën, se pretë shumë edhe i thëmë me akmezën, pak të mus t'prejhet me ta. Që dhe me ba? Policë? Policë, thëtë. Po këta zemër, qërë anë rëshkanë? Qa du të kishit dashtë? Po bubëllë, okere. Par okere? Për ti? Po bubëllë. Edhe ti e, me punu të dyja bashkë këtë dyja. Ku të vjen gjaqe, edhe ku kina që do flejmë, që do rrimë, që do vishë marrë një dyshekë, se s'na zatë. Veni, që aty me mami, këto bion. S'kina shka me mami, mami në toke. E nga për t'i vana. Pse gjeta sy t'bukur mush me lëti? Ne gjithmonë, kur kina qenë t'vegjel, unë kam qenë motër e vla. Edhe kishim anër me pas në i motër anë i vla tjetër. Ju i ka bë zoti, mashallah, dy motër a dy vlezen. Kja thujnë ashtë gjaj e ma e bukur me kënë, dy motër a dy vlezen. A e këzoni njëni tjetërin këtu, apo mërziteni? Mërzite. Për pse me shvirë? Kush e vloj të përremull të vujt, s'ka buke, s'ka ku me vlit, në zite. Një tu fleni, një tu hani, një tu rini, një tu të tana dhe më thonë hanë të. Po, qëto, kryta. Kura shikish pas hipureja këtë mrejna dhe kam hek me lastike, më këtë i kam qitë në borë, e ta e kam tha venin, i kam nuk pra. Këtë pak se ti pa më thudi qaj që mami, s'na e tha nëse, erdi zorë, edhe ka rase që i edhe pa bukë? Po, ka. Për shemull, vi për shkollë, ma për shka, ka kërgja s'ka ma bukë. Qëtëherë, kuna ka pru ushqime, makarona, qështo, ma pa vijtë darë këtë hajmë. Qëtë darë, makarona, dhe kërgja. Pa mje, si në pare se me shku në shkollë, me shkullë? Sajm heqë. Vijtë shkojmë shkollë. Edhe i këpë direkt në kapë, shkojmë se. Vetëm darkin? Ha, vetëm darkin, hajtë pokë. Ka një ditë kam nga me gatu, ka një ditë s'ka më që me gatu. Bukë dhe jepë, ka njerë bukë e djallë. Shkojmë. Me t'lanë pa fjallë? Ne gjithmonë shofim historit dhimshme në fakt. Jo rast e shmetsore, halle, po. Gjithmonë
Halli mi vendoset. Na kena fëmijë vetë dhe i dim janë pak a shumë këtë moshë, kështu që i dim pak a shumë kërkesat e nevojat që kanë. Dy vetë jena, përpiqen atë takohen me një mua e mi a plëcu. Kështu që ta kuptojmë havin. Edhe pa tjetër që dhem shpirtin zemrë. Kur i thus mundëm të danas më hangër bukë. Zoti më sprovoft kërken. Po kur një gjohet këtë që e tha vajza punën e buks, kisha koqë se kisha një gjuh problemin. Me thanë, katër që i keti vetëm, se zdu me thanë, se aja është një nofë që mund t'i njekin dherë sa të rritën. Por që, po të thëmë vetëm kaqë, Zoti jetimin e ka ngritë shumë nëltë. Kush dhe me uzbut zemë, thëtë për të dhelin kokën e jetimit. Dhe thot në sytë e Zotit është jetimi. Që i lutë Zotit i më shpirtë kërë ke a gjiru? A që sënë sabab, dhe Allahi, vizë dy vezë ka hangë dhe një gotu i dhe karon që. Që i lutë Zotit i zemër? Se ti e din që lutin e a gjiru si Zotit se këtën më pështë. O jam lutë Zotit, mi pa mamin, vlasit, motrat, ma mirë. Ma mirë, si ma mirë shpirt? Me pas nuk me angër, me pas me pas ku me vlejt. Me ik një vend matë njërë se këtu? Po, si, po, pa të kërgjajit. Jeni mërzit të dhe më thanë? Po. Ku jam mërzit të si jam mami dhe? Po këtë sës... Hajde këtu jërë. Me që ti e mërzit, me s'kenar me t'pa aty t'mërzitën. Edhe dur t'ka kanë bën akull, as ty as motën e vlezit t'uj. Kështu që mu vesh, se na preti gjagj poshtë, atje poshtë. Ku kësi thoni ju? Po. Ka qef edhe i shumë ju t'aku. Ai gjagji që dalin bashkë në televizor. Ja din ku shemë në? Gjagji në stashe. Ah, pra. Kështu që ju preti gjagji atje poshtë. Veshnu, që a doni me marrë edhe unë na postën na pretaj. Dhe mi u taku edhe e herë. Jeni dakord? Po. Hajde. Si mi lotë të qithë? Po të godi? Po. Hajde nga. Ike. Ja, duhe me shku të babi. Si shpirt? Duhe shku të mori babit. Shkojmë atë. Kur s'ka me të arruë. Kutër i të du. Më po
se ai fort să luptai pe ea. Kujtimet janë ata që na mojnë gjithmonë t'livën, ata që i ka nikë, gjithë udhëtarë jena, rëndësishme është sa t'jetojmë këtu me bëmë mirë dhe me pa mirë. Shabë! Dhe kështu që një normal kotës kena ardhë këtu, na pakten këtë ditë mu mundu me o zbukuru i fje ma tepër, do në zotë edhe ma gjatë. Goja të faleminderit, shabë! Kështu që mas humi në kohë ma, po t'urna se përna prit e gjëgjivisi me teta fatme në posht, sa dhe ta s'kanë marrë rukot. Babi ka me ju arë mrapa me zemër, babi ju shefi, isha Allah. Babi gëzohet ku ju e një mirë. Edhe që mund këtë poqoj mamanetin e ti një farë mënyret në vend. Që që, hajde ikim, babi në gjithë mund keni me pasë me vedi. Babi nuk është këtu, kështu që... Babi ka shku dikun tjetër. Është e pabesueshme, po në kohë rekord, ne jemi në shtëpinë që do ta gëzojnë 4 jetimët nga Kuksi. Është shtëpi brenda Kukës, është një shtëpi e madhe, dy dhomaj kuzhinë. Ato po vinë të një, ne patëm privilegjin që të vinë pak për para atyre, sepse si driti me merin, kanë shkuar që ti marin në shpi në vjetër, shpi i thënëshin, sepse ajo vështirë se thuet shpi. Është një nga rastet me fëmijët tim nga më të vështira që kemi pasur deri më sot. Ato nuk kanë pasur kur një stre, nuk kanë pasur kur një shtëpi, nuk kanë pasur ujë në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur ngrohtësi në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur as ushqim dhe as njerëz që ti përkrahin aty afër në fshatin ku ka qëndruar. Dhe këtu janë mes Kuksit do t'i kenë të gjitha. Atë shpresojmë ne po i hedhim sy, po e shohim parë se të vinë ato. Edhe pastaj për pak minuta ato do jem bashkë me ne, po kemi mirësinë që ta shohim edhe atyre që kanë dhuruar, është një donator në fakt që ka dhuruar, Zoti ia shpërbleft, në basë ati kanë dalë shumë tjerë, po ai ishte i pari dhe ai e merr shpërblimin e parë, pastaj dhe gjithë ato që kanë pas qëllimin e mirë, edhe ato marrin shpërblimin goxha. Shohim pak dhomat, Fatma. Ai shumë e dhimbshme ka qenë historia kësaj familje, saqë vërtet shumë njerëz janë afruar për t'i ndihmuar, po ne kemi fatin këtu t'i presim të parët në këtë shtëpi kaq të bukur. Ja ku që nga dhe i panorame bukur. Kjo shpia që i morëm ne është në Kukës, ku të rriten, të punojnë, me tjerës, të pasurohen, e pse jo të apoj një shpia kështu si me qenë Zvicër, inshalla, Zoti gjithë shqiptarët i begatoft. Duhet me mu që qik ujë që t'ja hedhim makinësa. E dakord t'ja? Po. Je dakord, e? Po t'ja e dakord? Po. Hajde të tërkasim me qik të të nëj, kom shik këtu se pysim a ka një qik ujë se nga është nëzhej makina. Hajde e më lidhën i këtu. Këtu duhet kënë ujë, besoj. He? Duhet kënë ujë këtu. Një tu? Ka të fejt? Besoj që duhet kënë ujë këtu. Hajde, ta provoj, më marri me rovë. Që se s dhe ti thëjmë, a keni qik ujmë në dhënë se nash nëzhej makina shumë. Hajde, kush diri ti i pari? Dhe me thonë? Diri ti i pari. Fërt, fërt. Fërt, fërt, fërt. Fërt, fërt, fërt. Diri ti i rralit, përvoj e tjerë, mos i bjenë ma fërt ti. Oh, ej, mirë se erdhët! Masala. E ju lutem, nuk e di se kemi arë, dhe që kemi arë me kërku ujë se në ndrof makina shumë. Oh, masala. Ku keni ardhë ju kësu? Hajde, hajde. Mashallah. Mashallah. Si i e i paske, si i e, Zotit i rujt. Faleminderit. Hajde, mami, na prind shpintate. Hajde. Unë u mata sa zhjau këtë na prind shpintate direkt. Faleminderit, shumë, Zotit i rujt. Hajde. Thank you.
Egzoshi. A shpia ju, i Hamide? Shumë faleminderit, Zot ju rujtë të sot. Salam, princesha. U knaqët? Shumë fare? Kuja kje shpia ju, tash? A të përqenë u shpirë? Mami të akzoni, Zot ju begatoft, e ke dy dhoma i guzhin, një hapësirë që do ta shohësh pastaj jashtë, edhe... Zot ju rujtë. Amin. Jemi mundu pak, sepse ti e di që shpijat në kukës një ashtë rejnë të shumë, po me përpjekje, me njetin e mirë, ne deshëm që të gëzojmë ty, do mundu, për në veçan ti, njët që i ke, sepse djetë nuk jo harë e kur, shumë faliminesh, inshallah, mos faqë që i mokë keqë. Mashallah i paske si engjë. Faleminderit shumë. Ne kemi pa në televizor, po shu i paske shumë të mirë. Për Zotin, ato që e kanë ndjek emisionin gjithë, kanë thonë, shalan apo Zotit të mundshëm që edhe ne të jemi afër kësaj familje. Por, shumë faleminderit. E vërteta ishte që kishte dalë një donator që në fillim. Pra kështë dalë dikush që mund që thonë duj që t'ja japë të plej shpi dikujt. Ne umlodhëm me Sidin, bashkë me Fatmën, me Merin, me Stafin dhe thamë, kush është një familje që mund të meritoj? Kush është një familje që mundësisht këtë jetim, për shkak se nëna që porit jetimët ka një specifik, ka një veçanti, ka një hal, ka një brengë më të madhe se sa familje e tjera që mund të jenë varfër, por është babaj. Dhe ne vendosëm në një zë që ky donator të blenë të shpi për ty edhe për fëmijët e tuaj të mrekullueshëm. Shumë faleminderit. Zot ju rujtë, Zot. Ato si janë munu. Jam i sigur që tani jeta juaj do kthej 180%. Goja të lumtë. Do ta shohësh edhe vetë se ka njerëz shumë të mirë që kanë shpreh dëshirën të jenë afër familjes juaj. Me një fjalë të mirë, me një lutje, me një ndihmë që ato e shohin të arsyeshme. Dhe do ta shikosh edhe vetë që për krahas shqiptarëve, edhe mbasi ne e blejmë shtëpinë, edhe një pension që do mundohemi që të ta vendosim, po do shohësh edhe njerëzit e mirë të ti kesh afër. Sepse ka shumë njerëz, motër e nderuame që duan të bëjnë mirë, por nuk kanë kohën, nuk e din ku, nuk e din se çfarë të bëjnë. Dhe neve në emisionin shqiptar për shqiptarët ja kemi mundësuar që ato ta shikojnë vetë me sytë vet, në mënyrë transparente. Siç do ta bëjmë transparente edhe këtë që kemi qenë bashkë, që kemi gëzuar me fëmijët e tuaj edhe që ju e morët i shtëpi të re, i shtëpi të mirë, që unë jam i sigurt që nuk e keni pas edhe në ëndër. Jo, valla, sepse është e vështira i shumë lekë sa ka bokë. Është e vërtet se... Po me ditë për ku kanë ardhë. Po të thamë, ju ishtë edhin kina po shumë, po të thamë ka kene rrugë më të shira, që kina bo. Sidomos njëtje ditë, më betë edhe më kure pyta aty, thash bukuria prallore, se u shifte prej, po të nësa mund të ishte gadi i mi metra, ku duk të liqeni po shkret, tu hapte gjoksi prej oksigeni, arit pasër e tjere, po tha, një ditë s'kisha në e tha. Kishe i me vrap. O një natë nuk i pse e banë, bre qosh në caba, lypuj me la sytë, lypuj me la durët, asë një gjans, nuk ja vlen. A e pritëshe? Jo, nuk e pritëshe, jo më të thandrejten, jo, nuk e pritëshe. Se me dënë kush banesa shumë zërshëm, nuk flitet. Së kur e mi thonë dikuj, thot, a jenë të rëzi. Po si e kështë e imaginu të vazhdoj e jetën atje ku ishe, Hamide? Shtu së kum la zoti, se të thush, e kisha me bërë. Të mund në gjithë ditë isha për gjanë, nuk nëzërësha, se të thush. Për dru, për uj, edhe... Si e zënë gjumë një nënë që ka 4 fëmijë e tim dhe nuk ka që tia? Kur se zënë? Më se të shkojsh më rakë, të ishe i këqyrë prapë. Shka dhe të bërë. Me qesh tash, kena arë me qesh, jo me qa. E disa shumë njerës të dunë ty dhe fëmite të ujë dunë shumë, ti eshe bindur për këte. Dhe ti vetëm nuk e qenë e njohur për ato, ta një që ti u bërë e njohur, jam shumë e bindur që do kesh për krahin e gjithë kuj që është këtu afër teje, dhe sidomos atyre që janë larkë dhe kanë mundësi ekonomike të ndihmojnë. Shumë që për këtu ti eshe sigurt, nuk e më vetëm.
ti as më para nuk e qenë vetëm, se ti e shef që Zoti ta bëri të mundur këtë shtëpi të mrekullueshme në muajin e Ramazanit, apo jo? Shumë faleminderit. Paktën njerëz nuk e pas, po Zoti ti ka dëgjuar lutjet. Më shqani më atë, si më shqani më? Shpirti vogël, si e kishe imaginu shtëpin kur po vje rrugës ti? Se kisha prit të heqë, asë disha kujtë dhe të shku. Ma do bëjmë i gjire në përshpi, të ambientohen, ma mena do, e kuptojmë që kina, fillojmë të kuptojmë që kina artë të shpia jo në re. A i di që në ka vra më shumë, me thonë drejtën, se imaginojshim do të kur bisedonim që ku do u rriqin ato të vajzë. Kur ne u informum që atje nuk kanë ngel as 4 familje, kjo pasaj në ka bërë që të thojshim nuk diskutohet më. Ti rujtë Zoti, pa që njësë në gjatë, bushur me veprat mira. Me gjithë tjujtë o Zotë, me gjithë tjujtë. Mas provës ju ka ndodhë, mos pafshi kur keqma. Amen, o Zotë, guja ju lumët, guja ju lumët. E dhe të lumëturovë që të gjithë jetën, ju edhe të afrimi që i keni në zemën e juj. Falim njësë, me gjithë tjujtë o Zotë. Kurse ju e shifin i dhomët. Po jo, të ta fatë ma shofim dhe dhome tjetër i herë, ma na i na filloj zgjedhje. He? He, mëlle? A ju pëlqen? Shumë falim nërë, zotë ju rujtë, zotë i me. Ka prindë si vogërë dhomën me mamin. Wow! Ti pas ka më të bukur. Shumë faleminderit, Zotë ju rujtë. Shumë faleminderit, Zotë ju rujtë edhe juve, se keni bërë ka shumë punë për ne. Dhe nuk ju harroj kurrë. Tani, ti qitë më të bëqa. Se qasë, këtë qënë? Në të flimë sonde këtu. Në shpirë? Këtu do flimë sonde, për këtë dojnë këtu sonde. Zoom kravatet apo jo? Vëtë ma bazë e ka vëzja dhe pari. Hamë i Hamide, apo të pëlqen ty i herë? Shumë mirë. Se fëmijëve i pëlqen e i pëlqen. Shumë faleminderit, Zot ju rujt. Nuk ju harroj kurrë, që çdo se të jetë puna. Shumë faleminderit. Na kujta me lutje. Unë ju tham shumë faleminderit, Zot ju rujt, kudo se janë, Zot i madh, se kanë bërë kaq shumë punë për ne dhe nuk ju harroj kurrë. Shumë faleminderit edhe për jush. Zot i shalla na bosh. Dhe nuk ju harroj kurrë, kudo se jeni, Zot i marr ju prit, shumë faleminderit. Ajo, na kujtosh me lutje, ne edhe donatorët. Nuk po di, më kanë pushu dhe fjalë, nuk. Dita ma lumë të rjetës teme, është, sot nuk ma, se... Nuk kam menu ma, për ma mirë nuk kam menu asë një ditë. Sdo ditë vishin të vishë të punë, sdo ditë të shtu halët, po me sot i shala, mos në kanë lërguë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, shumë. Ne s'kemi shtemi tjetër përveç se takzoni. Shumë faleminderit për jush. Me hajrë, me mirësi, e me halal, dhe me vetë atje. Me gjithë t'jujtë, zëtë kush i ka. Neve zagonisht për dhurëm shpijat, nuk vënojmi, se dumë që t'hikim ne që... Ju t'gëzoni. Ju t'hidhe një mi divan me i fjallë. Që t'gëzoni edhe ta shioni t'amam. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit, kredve që ka bërë pjesë, me e bërë shpijtot. Dhe ka bërë divan, ku bëndajt. Faleminderit shumë. Thank you.
Mashallah, Zoti t'i ruaj se i ke si engjë i ke. Neve kur jemi kështu zakonisht që si jemi agjërushëm, un preferoj tortën. Tort, tort me pilaf, është një tortë e veçantë me pilaf. Si preferon pilafin. Herë tjetër kur të vim Kukës, do vim për vizitë, taksirat e ke do t'ja bësh i pilaf si dritit. Po. Fjall... Unë dëshmiroshi, jo pilaf për shkandoni. Tortën do t'a marit vetë. Takzoni e Zoti ju bekatoft. Ne po ecim e ju shijojnë në shpinën e juaj. Shumë faleminderit. Shumë. Zoti ju bekatoft. Sot ishte dita ime më e lumtur, u knaqa ku rregullova flokët, ku am të perukeria mrapa dhe u ula dhe mrapa më rregulluan flokët, ishte ëndra ime që kisha për perukerë dhe u knaqa. Edhe mbas gjithë atyre emocioneve të bukura në shtëpinë e re, ja ku jemi sot, mbas dy ditësh që familja ka sfiuar shtëpinë e re. Sot e kanë menu si një ditë qefi, kanë në kryë qytet, kështu që ne do përpiqen ati knaqe. Për vajza unë me zi po presë, le që kemë vrapë të takojmë, se ato sa po erdhën tani. O, Abaz! Ti vogël ju pëlqen? Po. E? Ju pëlqen ndonjë gjë tjetër? Ja, s'kem. Hajde shohim brap, hajde shohim brap. Kjo dita ima më mëmë, që kjo?
Dhe për qeve ti? Dhe bukur, pa shpirt. Si ka lut? Shumë mirë. Si po ndjeni? Shumë mirë, i dashur. Meri, un besoj kësaj radhe, misioni u super u kryet me sukses. Ju shkrimi ne gjithkohë, duke pa fëmijët normalisht që i ndryshoi fytyra komplet nga hera fundit që unë kisha pa. Shumë faleminderit për ju. Un kam besuar se nuk do t'i çoj më për kups me këtë knasi se kanë bërë sot. Jam shumë e lumtur. Oh, për ne mund të për ta ditë. Zemra, po ti shpirt që ke qëndruar gjatë gjithkohës i heshtur edhe kur erdhe, edhe kur ne ishim në kukës aty tek shtëpia. Sot ishe shumë i lumtur dhe i kënaqur. Ha shpirt? Sot jam kanë të loja. Mhm. Edhe kam lumtur, jam kënaqur edhe kam mbytur me makina. Hajde, hajde. Aha. Edhe jam veshur me këtë kostum, shumë të mirë. Ku do shkojmë kaq bukur sa jeni bërë juve sot? Gjatë Visi dhe gjatë Sidrisit. Aha. Gjatë Cedrico. E mi pritini në studio atëre. Na pritini në studio. Hajde, mashallah. Mashallah. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mashallah. Uloni ku të donin. Sa bukur zgjasin duar tropiki e kur jak zime të tila. Zemër, si e ti, mirë se edhe. Hajde si do t'ule, hajde. Unë zonë edhe. Ullë atë. Tani kemi du t'i vane të mdhenjë, ullëmi. T'ule me mami, e? Fakte kanë meritu 100% duart orkidin, sepse janë shqiptarët më të famshëm të momentit. Po, kjo është e vërtetë. Po ne deshëm edhe më ufut, po s'na lirin as këto mikrofonat, na kanë lidh me tela, e donin të përqafoshim. Mirë, qëllimi mirë, mjafton. Po. Ju të rini të qetë tani, harrojini këto kamera dhe sikur si janë këtu fare, dhe ne do bëjmë muhabet për qef. Kështu që t'jan boj erë fëmit si uje i ke pas. Po, Meri me Fatmën i pas kanë bo gocat. Ha, i njef? Jo, se nuk ka gocat djerë, po me mosha. Princesha! O, Alit, ajo, teta Fatma me teta Merin, ju morën, ne dyves në kanë qua se erë të lodrat. Asi herë. Keni edhe atë mikrofonin aty, keni edhe mikrofon tjetër aty, me rëzemë, mund të amashke dorë aty. Vaj. Po mirë se na erdhët njërë se në fakt shtëpia e re tashmë ka, ju ka ju si zotër të rinjë dhe në fakt mikpritët Elvisi, Sidriti, Fatmën dhe Meri, nërko që tani ju themi ne mirë se erdhët në këtë sezon madhe shqiptarve. Shumë. Më thuaj pak, si ka ndryshuar dita jote? Që nga momenti që nuk jemi në shtëpinë e vjetër, në atë vendin e largët, ku të mungon të gjithë çka? Ka ndryshuar çdo gjë, por ne ja bën shumë mirë çdo gjë. Tash jemi shumë të lumtur. Gjithë shqiptarve, shumë faleminderit. Të gjithë gjallë kudo që janë. Nga momenti i parë që u prezantua historia juaj, thoshe që na mungojnë gjërat elementare, që kur ngrihemi në mëngjes, duam të lajmë sytë e gjithçka tjetër. Ndërkohë që sot çfarë ndodh? Sot është çdo gjë më mirë, nuk flitet e punë. Sot nuk mbet kërkosh, vi shkon direkt të hap qeshme dhe vazhdon lanë sytë. Tani unë kam dëshirë të na i thonë pak emrat këta 4 fëmijë mrekullueshëm që kanë ardhur këtu sot. Dhe nga prezentohen i pak që të njofën dhe gjithë shqiptarët. Unë jam Sonila.
Po. Jam 12 vjeçe. Dhe jam në shkollën Sinan Gjinaj. Jam në klasën e 7, jetoj në shkollën Sinan Gjinaj. Shumë mirë. Për mësimin. Ndërkohë motra, si ka emrin? Rinisa. Zemë jam si... Rinisa. Po. Jam 11 vjeçe. Aha. Në klasën. Në klasën. Edhe çfarë klase je? Pestën. Në klasën 5. Sa goca ime. Jam në shkollën Sinan Gjinaj. Po. Shumë mirë, shumë mirë. Ju pëlqen të mësoni? Si e ndjeni veten në klasë me shokët e rinj? Shumë mirë. Shumë mirë, a? Shumë mirë. Po. Tani unë e kuptoj që kanë emocione, se dhe ne kemi emocione këtu. Ashtu duket, por kemi. Sot si kalut, mami, fëmijët u kënaqën shumë mirë, shumë mirë, shumë faleminderit, shumë janë kënaqur, shumë janë kënaqur. Unë tash nuk ngul më me shku për kuks. Zonë me shku. Tash mos e luni më, ashtu s'vin më në kuks. S'kishit pas mundësi që të shkoshin në kukës, ti çoje me i kanë lojë. Jo, jo, nuk kishim mundësi me qos. Atje ku ishit, sa herë u bitën vit me shku në kukës? Po shumë rrallë, veç lart qof më kanë smut. Për të shku vetëm për smundje shkoni? Po, jo, për shto jas. Janë knaq fëmijët sot, se kjo ka qenë qëllimi edhe i Fatmës, edhe i Merit. Shumë plumë të janë kanë, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Në fakt nga e që pamë dhe nga klipi, sot përveç fakti që erdhët në Tiranë, edhe të gjithë kujdesën për ju, fëmijët luajtën, si e ndjet veten kërë futët nga të dyqane, zgjodhët veshjet, edhe gocat që kanë qik ato meraqet për flokët, për të kreur, për të regulluar, na thonin qik si e ndjet vete? Ure ishte dëshia i betë, që të bërësha parukere, ku shkova, harrova çdo gjë, u kënaqa shumë. Dhe ku na quan te loja dhe hëngrëm një darkë, gjithkohë ku shkuam na për pazar, blim çfarë deshtëm, u kënaqa shumë. Mashallah. Ne urojmë që dëshira jote të realizohet për këtë profesion që ke dëshirë. O, të dyja ju keni shprehë dëshirën për më bën parukere, po. Dhe Sonila dhe Renisa. Që ju tha Xhaxhivisi atë ditë? Kur ishim të shpia. Në që ose vion të dyqani ju, ju keni me të pa punë, së vanë. Halidi ka shprejt dëshiren mu ba futbolist kur të rritet. Unë i thashe, ja ku e ke një ish futbolist, se aty nuk kishte dalë, se normal, nuk, a i sa kemi që nërru në atje nuk dalë në gjitha në televizion, edhe i thashe, ja ku e ke ish futbolistin. Sa të stabilizohen me shpinë, do t'iftojmë për i neshe futbolit fuqishme këtu. Kuptohet unë me quna, si idi me ekip tjeder, po. Po, po, po. Ashtu do të më bëjmë. Halit, thuja dy fjallë këti rivalit të orëshëm. A, vash, a vash. Tani stabilizohen njërë, për staj kulpohet loja. Kam i lajmë të mirë. Kam i lajmë që do t'ju gëzoj. A i cili ka qenë donator i shpisë. Më thonë, drejtën zoti ashtë përbleft. A unë dëdoja të ishte me ne, po është jashtë Shqipëris. është i Shqipëris, po është jashtë Shqipërije për kohën tani. Kërja të rëgova rastin, para se të filonim çështjen e ardhjes, e të vizitave, futjes shpinëre, a i më tha i fjali që, se nga që është shumë i zënë, ka prekupimet e vetë, a jetën e vetë, zoti a boftë në barë, më tha faleminderit shumë, që ma prezenton një rast tillë, sepse realiteti nga jërë në merë, se ka shumë punë, ka shumë prekupime në jetën që ka, edhe si kur erdi me këmë tokë, kur pa situatën e familjes tuaj. Dhe pasaj në basi ramë dhe akord për shpinë, a i vetë nga zemra, kur i pa që janë 4 fëmi, tha unë do vendosë si pension mujor për gjdo fëmi nga 150 mijë lekë. Se sa janë për 4 fëmi nga 150 mijë lekë, logarim boje vetë. Janë 600 mijë lekë, edhe e ka me shpirt, dhe besoj që për ju do t'jenë, sepse do stabilizoheni tashmë në qytet, edhe qyteti ka pak situatat edhe argjimet, mund t'i ketë pak më të mdhaja, po flasë për gjërat bas tjetës, kështu që ky support për 600 mijë lekë, shpresoj që do t'ju japi mundësi, bas shpisëre, që juve
pse jo, Shqipëria duhet jetë e ardhme që të gjithë familjet jenë barabarta, të gjithë kenë mundësi se origjinav i madh. Ca janë shumë të pasur e shumica pastaj të varfër, kjo nuk është gjë e mirë. Unë shpresoj që ju tashmë jeni si shumica e shqiptarëve që kanë shtëpi dhe kanë disa të ardhura. E kështu qoftë për ju gjithë jeta inshallah. Și vogul do t'na thot diçka? Ça do t'na thuar ti zemër? Sidriti është i rrit dhe ka emocion para kamerave. Jo, unë sot më duket fiksi një dhëndër i vogël. Unë uroj që të rritet dhe të bëhet edhe më i bukur. Po, të paktën do na thuash një dëshirë, ke ndonjë dëshirë, ç'do të bësh kur të rritesh? Polic. Polic. Ja, jepë çik mikrofonin. Mikrofonin se nuk dëgjohet. Atëherë edhe një herë. Do të bësh? Fut. Çka do të bësh? Jo, policie. Polic, policie. Futbollist. Futbollist Aliti, Abazi ka shpreh që ditë dëshirën do më bëj policie. Se më duket edhe policë dhe futbollist më duket i ka. Jo, më në fund se zemër do më bëj policë i rujtjes së rendit apo rrugore. Mos e kompliko kështu. Me gjëbiti. Ty i thot du me gjëbiti. Bravo, bravo. Se do të si driti e të shpejt. Jo, unë realisht sa desha me thonë, ma në fund kena një mik të policia rrugore, po ecim të dy, po e kalojmë të dëbëqin. Gjota u përmëndë para, si të do të do të do. Mi e mirë ka për ta respektu ligjën, duke që tani. Po, pra, po. Po si profesion dytë, pasaj, pas polic, Abaz? Pra polic. Në kohën e lirë polic, një profesion, se do të bësh me dy pa tjede. O shpirë, të ri i qëtë, ri. Mami, ty zoti i erë, dhe begatof dhe këtë ta them me shpirë, se ke qenë babi edhe mami i këtyre fëmijëve. Shumë falemirë. Tani të them drejtën e zotit, që ose shumica familjeve i ndajnë halet edhe barat bashkë, ti ke mbajnë të dyja. Për këte, Zoti të begatoft edhe të dhonë të forcë dhe të pas dhonë gjithat mirët. Shumë faleminderit, goja të lumë. Me thonë drejten, kemi parë atë që ke kalu, ndjemi në situatën morale, fajtor, për shkak se nuk kemi qenë të informum me detaje për problematiken që keni pasë. Por edhe situata nuk ka qenë e leta, se thamë që një shpi kushtoj se ishte dy dhoma i guzhin, i ka 4 fëmi, se ne na u dhanë variante edhe për një dhoma i guzhin, por ju kishit nevoj për dy dhoma i guzhin. Nuk ka qenë letë edhe 54.000 euro që tjetëri i nxjerë nga xhepi nuk janë gjohë vogël. Qoftë, edhe ai që o miliarder, se kam pa që ai që o me më shumë duket se o më kopratës, e kom pa dhe këte. Më vështirë me nxjerë. Këj person që po flasë ka dalë që këte gjë e ka bërë dhe Zoti ja shtoftë mirësit, dhe e kaluara jemi në fajtor në kuptimin në thojnëza që nuk kemi qenë më shpejt të kju. Por në kohën që erdhëm, nuk po themi ne tre, po themi kur erdhëm gjithë bashkë, sepse u në shikoj edhe publikun ftyrat që i ndryqojnë të një ndryqojnë për i knajsi si ju jeni bo me shpi. Dhe kjo të regoj që gjithë që janë prezentu kanë shpirt pasë dhe shpirt mirë. Asë njëri stot, vetë se fjalët e mira dhe bon lutje dhe është i knajqë për atë që u transmitu. E një ardhmja, ne do të në kesh gjithmonë pranë. Dhe Zoti gjithësisë është pranë me jetimin. Për këte arsye, e lusë Zotin ja këtu drejtë tani muaj Ramazani me i natë bekume që kur mos pafshi keqmo. Shumë faleminderit, goja e mirë. Unë të të që, unë të. Se a i divani është i vogël për 5 veta, kështu që vajza... Tani dy babalar me i gocë në mes, kam përshtypjen që ndjeni vetë një të përgëdhelur tani. Ma princesha, i ke fëmijët e mirë, ja si i ke si yje, paqim fatin e mirë, edhe i shalat dëgjofshim për familjen tuj vetëm gjërat mira. Guja, ju lumë shumë faleminderit. Kjo është qëllimi. Zonja Hamideun të uroj që jeta jote të përmirësohet, dhe ky të jetë vetëm fillimi i mirësive, pasi ardhja në qytet, besoj do tjetë një arsye më shumë që dhe ju të filoni një aktivitet, pëse ju të filoni një punë dhe tjeni krahë njëri tjetrit, ashtu si çdo familje duhet tjetë, sepse në familje në qofë se gjithë nuk mbështesin njëri tjetrit, në pastaj gjyrat nuk shkojnë ashtu si duhet. A uroj me gjithë zemë. Shumë faleminderit, goja të lumë, shumë faleminderit. Ti them lezër dhe motrave që në ndjekin, që me shajtë,
me ofendu, me uzi shqiptari me shqiptarin, a me uzi shqiptarët në fis me njëri tjetrin, apo nga jërë dëgjoj me uzi vllajin me vllajin, është shumë e lehtë. Me shajt, edhe ai që është më ignorant, edhe ai që është pa formu, mund shaj. Me ofendu dikën, dëgjoj me thjesht, vetëm hap gojën dhe ofendo. Problemi është që a je i Zoti, a ketë formimin, apo përkushtohesh që ta gëzosh i familje jetime si që përkushtum gjithë ne. Kjo është mesazhi. Ju lutem shumë vëllezër dhe motra shqiptarë, qofse e dum të ardhmen e shqiptarisë, më të mirë, nuk jemi engjë, gjithë kemi gabimet tona. Por e rëndësishme është që njetin zemër të jetë që nesër e ardhmja në veçanti për fëmijët tonë të jetë më e mirë se kjo që ne jemi aktualisht. Kjo nuk bëhet me fjalë, kjo bëhet me njetë mirë, me qëllim mirë dhe me vepra të mira. Zoti na bekoft. Që të gjithë u gëzuan se e panë me sytë të tyre mirësin dhe ndryshimin drastik që pësoj jeta e familje suaj dhe unë uroj që të tira mirësit ju ndjekin, ndërko që ne na duhet të vazhdojmë me misionin, dhe të përcjellim me Eduard Tokitje. Do nga zbazët i qikë studio, do nga iki bekimi nga studio që janë 4 fëmijë e tim. Mi është një arsye që të shkojmë të vizitojmë shpinën e re në Kukës. Po, që... tani vetëm i gjë pare se ti gështë, kam loni amanet. Në qofë se do vim për vizit, çfarë do t'i përgatisësh si dritit? E mban mend çat doj. Jo, jo, ta kam thonë, jo çat doj. Ka një se makë mend. Mirë se vjen. Po, lutem pilafi. Pilafi e kam rast. E maga me ngoca. Kurse për tortën mos u lodh se tortën e morën. Dhe cili është problemi se duhet ta lidhni çik me Abazin, kaq shumë sa e përmend ky, domethënë ka bë binom si drit Belir dhe pilafi. Ta po m'akuzojnë për pilaf majtje pa lenje ky. Polici, polici, polici. Tata zonë gjumë. E ka zonë gjumë. Në fakt, unë e pashë të dyve po i hape e goja, i kemi kalu i qik oraret, se duhet kishim fjetë, po sot është një ditë jo e zakonshme, kështu që e mund të shkelet i qik orari. Me gjitha të shumë faleminderit që erdhët tu dhe flotua dëshirë në shqiptarve. Shumë faleminderit për gjithë shqiptarve, faleminderit shumë zotë ju të këtë që janë. Edhe të zotë të beko. Kur gëzon një familje, ndërkohë ulemi dhe vazhdojmë me... ulemi dhe në fakt do të vazhdojmë me historinë e radhës, që...